Shqipëria nuk mori asnjë fond nga 180 milion euro që bëhe dha për rajonin. Ekspertët rendisin si shkaqe korrupsionin e lartë, por dhe PPP-t Balluku nuk paraqiti projekte. Bie numri nxënësve ekselent në gjuletërsi shkak largimit të rinjve dhe nga leximi dhe cilësia e ulët e mësimdhënies në 2019 janë 500 ngelës më shumë se një vit më parë. Shqipëria refuzon të bëhet pjesë e samitit e Evropës juglindore. Ministri i Jashtëm thotë se do të solidarizohet me Kosovën, vendet duhet të trajtohen si të barabarta. Demokracia e re fiton zgjedhjet në Greqi, sondazhet rendisin të parën partinë e Kyriakos Mitsotakis. Siriza e kryesuar nga Tsipras, renditet e dyta projektohet për opozitën. Grupet kriminale përdorin metoda high-tech edhe në Shqipëri për shpërndarjen e drogës. Në burgun e Shënkollit u tentua të futen me dron, pako me kanabis edhe celular. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në rreth ora. Do të vijojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Samiti i Poznanit do të mbahet mend për faktin se qeveria shqiptare u kthye me duar në xhepa duke mos përfituar asnjë fond nga 180 milion euro që u dhanë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ekspertët thonë se disa nga shkaqet janë mungesa e projekteve PPP-t si dhe korrupsioni i lartë. Rolin e liderit në projekt, nga 50 dhe 90% të vlerës projektit tek e tij që je lideri i projektit. Në përgjithësi, lider projekti kanë qenë subjekte greke, subjekte serbe dhe subjekte bullgare dhe rumune. Por dhe dhënia me koncesion e shërbimeve publike ndikon negativisht në qasjen e Brukselit. Rasti i qeverisë së Shqipërisë i jep qindra miliona euro me partneritete publike private dhe me koncesione. Atëherë unë them, po këta pas kanë lekë që të bëjnë edhe punime civile. Nga samiti i Poznanit, vendet më të fituara nga paratë e BE-s rezultuan Bosnia dhe Maqedonia e Veriut. Bosnia arkëtoi rreth 94.7 milion euro për 3 projekte të mëdha investimesh, ndërsa Maqedonia e Veriut përfitoi 42 milion euro për 3 investime infrastrukturore. Një javë pasi Partia Socialiste mori 100% të pushtetit vendor pas zgjedhjeve pa opozitën, Partia Demokratike dhe aleatë e saj rikthehen në protest për largimin e qeverisë Rama. Basha ftoi qytetarët në orën 20 ditën e nesërme përpara kryeministrisë, duke theksuar se të gjithë duhet të jenë bashkë kundër diktaturës së krimit dhe në mbrojtje të lirisë. Ashtu si para çdo proteste të opozitës, një ditë para tubimit të 8 korrikut, policia e shtetit dhe garda republikës kanë nisur marrjen e masave paraprake. Masat nga organet ligjzbatuese janë marrë pranë institucioneve si Kryeministria, Ministria e Brendshme dhe Parlamenti. Pranë kryeministrisë janë vendosur projektor të rinj që mundsojnë ndriçimin e vendqëndrimit të efektivëve të policisë. Masat të tjera pritet të merren nga policia dhe garda në vijim, ku do të vendoset gardi metalik dhe ku do të ndryshohet dera aktuale e kryeministrisë me një derë tjetër me flet metalike. Pranë Ministrisë së Brendshme disa orë para protestës, gjithashtu është vendosur gardi metalik, pranë të cilit 2 orë para nisjes së tubimit do të vendosen efektivët e policisë. Të njëjtat masa janë marrë edhe para parlamentit, kjo për shkak të seancës plenare dhe të protestës së opozitës. Këtë të diel është vendosur gardi metalik, ndërsa në dispozicion të policisë dhe gardës së Republikës do të vihet dhe infrastruktura investuar herë të tjera. Do të shfrytëzohen kamerat e sigurisë, teli me gjemba, projektorët e vendosur në hyrje të parlamentit dhe në gardin rrethues të godinës qeveritare. Në protestën e së hënës, policia pritet të angazhojë 1300 deri në 1500 punonjës policie, ndërsa të përfshirë do të jenë dhe forcat e rendit, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, reparti shqiponja dhe punonjës të gardës.
Opozita avion përpjekjet për protestën e së hënës, por edhe shumica avion nga ana tjetër e qet analizën e 30 qershorit. Një ditë pasi PD akuzoi për paregullsi me rreth 3.000 vota, kreu i grupit Partisë Socialiste Taulant Balla tha se pas 30 qershorit, shumica garantoi se nuk do të ketë më parti politike që do të bojkotojnë zgjedhjet edhe parlamentin. Ndërsa opozita bëhet gati për protestën e së hënës, Partia Socialiste vijon analizën e saj postzgjedhore. Nga Elbasani, kryei i grupit parlamentar socialist Taulant Balla tha se Partia Socialiste pas 30 qershorit ka garantuar se nuk do të ketë më parti politike që do të bojkotojnë zgjedhjet. Elbasani dhe gjithë Shqipëria pas 30 qershorit kanë garantuar që pas këtyre zgjedhjeve nuk do të ketë më parti politike që do të bojkotojnë zgjedhjet, nuk do të ketë më parti politike që do të bojkotojnë parlamentin apo do të djegin mandatet, e kjo është tashmë diçka shumë e sigurt, po ashtu është e rëndësishme që çdo qytetari, çdo banori të Bashkisë Elbasan ju garantua e drejta për të votuar, e drejta për të zgjedhur, e drejta për të zgjedhur. Sipas Ballës, ky 4 vjeçar do të ketë në fokus të vet rrethinat. Ky 4 vjeçar do të jetë një 4 vjeçar që do të ketë në fokus vet më së shumti gjithashtu edhe rrethinat, zonat e thella, për të cilat kemi shumë detyrime, për të cilat ende nuk kemi pasur mundësitë që ne të tregojmë. Por një gjë është e sigurt, ne jemi modeli më i mirë i qeverisjes qendrore, sigurisht, por edhe vendore. Një ditë më parë, Partia Demokratike akuzoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se ka bërë falsifikim të rezultatit të zgjedhjeve në Elbasan. Sipas Elis Blu, KQZ ka prodhuar dokumenta falso me qëllim mbulimin e skandalit e 3.000 votave më shumë. Kaq protesta për situatën në Shqipëri janë duke u zhvilluar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht pranë Shtëpisë së Bardhë në Washington DC. Ne do të kemi një komunikim të drejt për drejt me zotin Ilir Demalia, që ka qenë gjithashtu në protest, por dhe me organizatorin zotin Ervil Zholi. Ju përshëndes, të dyve mund të më thoni muat dhe gjithë ndjekësve, cila ka qenë arsyeja e protestës ditën e sotme? Protesta ditën e sotme ishte organizuar nga komuniteti shqiptar dhe organizatori ishte Ervis Zholi, i cili është pranë meje. Protesta ishte për t'i bërë të ditur presidentit Donald Trump, Senatit, Kongresit dhe State Departmentit, ku do të përpilohet dhe një peticion për në lidhje me korrupsionin galopant që ndodhet sot nga qeveria shqiptare, marrëdhëniet e saj me krimin organizuar, me trafiqet e drogës dhe me trafiqet të tjera, dhe lidhja e kësaj kaste politike me George Sorosin, i cili tashmë është edhe nismëtari i reformës në drejtësi, e cila tashmë dhe vetë Amerikanë, qeveria amerikane dhe të dërgues e kanë kuptuar që i ka dështuar kjo reformë, sigurisht do dështonte përderisa ishte një nismë me George Sorosin. Dhe arsyeja që kryeministri Edi Rama do të përdori reformën në drejtësi to do the capture state, kjo nuk është as në interesat e Shqipërisë, as në interesat e Amerikës dhe të rajonit, për arsye se eksperjenca na ka mësuar, si më parë me Norjegën, me Saddam Husseinin, njerëz që janë toleruar në këtë drejtim për hir stabilitetit, është kthyer në bumerang dhe kosta për të eliminuar ka qenë shumë e lartë dhe si qytetar amerikan, shqiptarët që protestuan sot nuk duan që të lejohet një gjë e tillë edhe për interesat e shtetit shqiptar dhe të rajonit, por edhe për interesat amerikane në rajon. Më tej, po ja jap fjalën organizatorit të protestës, zotit Zholi. Zoti Zholi, falenderit për ftesën, falenderoj Ilirin që ishte pjesë e kësaj proteste shumë domethënëse për shqiptarët.
Atëherë unë pres për pyetjen tuaj, më ma bëni një pyetje. Por thjesht Jeni organizatori i protestës. Nga ju lindi një ide e tillë për të zhvilluar protestën përpara shtëpisë bardhë dhe çfarë ju nxiti? Pajtoheni me ato që tha pak a shumë zoti Demalia? Po patjetër që pajtohem atë që tha Demalia, por unë i them këtë. Idenë unë e kam pasur, por kur u bëra shumë në popull dhe në mbështetje, atëherë realizova. Duke marrë shumë njerëz që më denonconin në një televizion këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që hajtë ngrihemi, kur do ngrihemi, çfarë do bëjmë. Në 2019 po krijohet një komunizëm. Ne do quhemi për agitacion e propagandë, në tavull neti për të dalë dhe për të bërë një mesazh të gjithë bashkëdhetarëve, në emër të kombit, në emër të flamurit shqiptar, mos lejojmë një politikë shqiptare të ketë kapur gjithë pushtetet. Sepse politika shqiptare ka kapur gjithë pushtetet që në momentin që thotë ne sa të vim do të arrestojmë për arsye sepse kush janë këta, flasin në emër të drejtësisë, flasin në emër të çdo lloj institucioni shqiptar. Dhe prandaj ne u ngritëm sot në emër të shqiptarëve për të pas zgjedhje të lira demokratike, të largohet George Soros që po kthe një komunizëm në gjithë po bën një politikë balkanike. Ilir nuk duhet nuk është se duke bërë banalizon doktrinë komuniste. Në 2019 nuk mund të kishim zgjedhje në një tjetër, po ka regjime që janë regjime. Po do kthehet ky regjim. Komunizmi ka vdekë, ky është më i rrezikshëm sepse kjo është state capture dhe po do kthehet dhe ne informojmë këta që mos ta ndodhë. Dakor. Atëherë dhe sa për tham këtë që të komunizmi, patjetër që do kthehet Ilir, sepse rrënjët komunizmi i tha vash avash dhe është në një formë tjetër, se edhe komunizmi regjim ishte, regjim kriminal, por është në një formë tjetër. Dakor. Dhe mund të bësh një pyetje tjetër nëse ishe i qartë me këtë përgjigje tash. Unë desha të shtoj një. Unë jam i qartë vetëm për ta mbyllur Demalia. Po, duhet të shtoj një gjë. Sot ishte sakrificë e madhe për gjithë që erdhën protestë për arsye të temperaturave të shumë larta dhe unë sinqerisht nga numri nuk e besoja sepse ishin temperaturat mërësisht larta dhe një avull i madh dhe kjo ishte arsyeja që protesta u mbyll shpejt sepse nuk mund të rrihej më shumë se një orë jashtë. Dhe gjej rastin kjo qeveri me aktin që lexova sot në shtyp, me sulmin që i ka bërë kundër Fatos Lubonjës, zërit lirë, njeriu të vuajtur në regjimin komunist, vite burgu me një qendrestar heroik dhe një njeri qytetar, është e pafaqshme dhe po e lajmëroj qeverinë e Edi Ramës. Të gjitha ata që kanë vënë dorë, ministrin Ulleshi, do ta paguajnë shtrejt, jo me hakmarrje, por do të bëjnë gjitha denoncimet ku tjetë nevojshme në State Department, në shtëpi bardh, ku do për sulmet që po i bëhet njerëzve të fjalës lirë dhe ky është fillimi i një regjimi kriminal të Edi Ramës. Të heqë dorë nga sulmet kundër gazetarëve se do ta paguaj shumë shtrejt. E qartë, zotë Demalia, unë të falenderoj për detajet e protestës, falenderoj gjithashtu edhe organizatorin e zotin... 10 sekonda kjo se mundesh? Kisha diçka të fundit. Unë falenderoj edhe një herë gjithë ata që morën pjesë sot, por ky ishte vetëm fillimi. Pra do të ketë protesta të tjera. Mirë, të falenderoj, atëherë mbetet për të ritakuar në tjera protesta. Shikues nderuar, do të ecim më tej me edicionin informativ. Tirana është solidarizuar në fakt me Prishtinën duke refuzuar pjesëmarrjen në samitin për bashkëpunim rajonal që mbahet të hënën në Sarajevo. Kryediplomatin detyrë i Shqipërisë Gent Cagaj tha të dielën se kërkesa organizatorëve pro-serb që presidenti i Kosovës të mos ftohet si përfaqësues shteti është e papranueshme.
Rezultatet e dobta në promovimin e gjuhës shqipe dhe letërsisë nxorën pa rënjen e nivelit mësimor të maturantëve në provime, ndërsa pedagogët thonë se ky është një rezultat i cilësisë së ulët të mësimdhënies. Provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë rezultoi me 500 mbetës më shumë se një vit më parë. Afro 1900 maturantë u vlerësuan me notë jokaluese, ndërsa asnjë nxënës nga 36.000 që ju nështruan provimit nuk mundi të marrë 60 pikët maksimale. Rezultatet e dobta, pedagogët i lidhin me largimin e të rinjve nga librat, por edhe me cilësinë e ulët të mësimdhënies. Niveli mësimdhënies nuk është ai si duhet. Ka mësues të talentuar, të shkëlqyer, por ka dhe mësues të cilët që në momentin që kanë marrë diplomën nuk i kanë updetuar informacionet e tyre. Një nga tekstet që ishin në provimi ishte migjeni. Ka mësues që akoma e shpjegojnë migjenin siç është shpjeguar përpara 90-s. Pra pa shpjeguar frymën moderniste të tij, frymën ekzistencialiste, dhe këto pyetje ishin në provim. Pra, unë jam e sigurt që një pjesë të këtyre pyetjeve janë bërë gabime edhe sepse interpretimet nuk kanë qenë të duhurat. Ka qenë dhe kjo vështirësia e mos adaptimit me librat e rinj, jo vetëm të nxënësve, por edhe të mësuesve. Anila Mullahi, pedagoge letërsisë në Universitetin e Tiranës, thotë se për përmirësimin e rezultateve, vëmendja duhet të përqendrohet tek kurrikula. Shpesh herë edhe mësuesit e përqendrojnë shumë vëmendjen tek pjesa teorike. Domethënë ajo pjesa e përgjithshme. Ndërkohë që persore do të jetë analiza e tekstit, të merret studimi i tekstit. Këtë vit në universitet do të pranohen vetëm studentët me mesatare mbi 7, ndërsa përjashtim bëjnë programet e mësuesisë, për të cilët mesatarja e pranimit do të jetë mbi 7.5. Vetëm 20% e qytetarëve shqiptar kanë mundësi financiare që të përballojnë një javë pushime larg shtëpisë. Një anketë e Eurostat tregon se Shqipëria ka nivelin më të lartë të pamundësisë krahasuar me vendet e rajonit. Ndërkohë, nga të dhënat e Instatit rezulton se 44% e të ardhurave në një familje përdoren për blerje ushqimesh. Shqiptarët nuk kanë mundësi financiare që të bëjnë pushime. Të dhënat e Eurostat tregojnë se 81% e qytetarëve shqiptar janë shprehur se nuk kanë të ardhura që të përballojnë një javë pushime larg shtëpisë. Nëse e krahasojmë këtë të dhënë me vendet e rajonit, konstatohet se Shqipëria ka nivelin më të lartë të qytetarëve që nuk u mjaftojnë të ardhurat për të pushuar. Në Maltëzi janë 66% e qytetarëve që nuk mund të bëjnë pushime, në Maqedoni 65% dhe në Serbi 60%. Vetë qytetarët ankohen se të ardhurat që marrin janë shumë të vogla dhe çmime të shtrenjta. Ata kanë gjetur si zgjidhje që të pushojnë pak ditë dhe në vende më të lira, ndërkohë që jugu mbetet i paarritshëm. Kam planifikuar po në Durrës. Një rrogë kam, tash po të larta, janë shumë të larta. Shumë shtrenjtë. Por rroga shqiptare jo, nuk e besoj. Pak ditë plus që unë vite nga Pogradeci, vete i bëj pushime në qytetin tim. Deri diku po, nëse kemi rrogë mesatare, nëse janë të dy prindërit në punë, pse jo? Në Spidhe ka më shumë qef, është vend më i pastër dhe frekuentohet më pak nga njerëzit. Fakt janë të shtrejta dhe janë pak të përballueshme, për shkak të gjendjes ekonomike, rrogat pakta, edhe papunësia. Jo nuk bëhet se s'kam lek. Janë të shtrenjta, nuk i përballohen? Po patjetër. Sipas të dhënave të Instat, familjet shqiptare i përdorin 44% të ardhurave vetëm për blerjen e ushqimeve, çka tregon vështirësitë në përballimin e jetesës. Bregdeti i Borshit prej 3 ditësh është ndotur nga ujërat e zeze që kanë shkarkuar në det mjetet lundruese. Turistët thonë se nuk është marrë asnjë mas, ndërsa i friksohen edhe për hapjes së infeksioneve. Prej gati 3 ditësh, pushuesit në Borsh kanë hasur këto pamje. Ujërat e zeza të kroçereve apo anijeve turistike janë shkarkuar në detin jon, duke shkaktuar ndotje të lartë. Pushuesit thonë se nuk kanë mundur të lahej në det për shkak të papastërtisë. Një tip shkume që nuk e din nga vjen. I fisët, pjesa parë është koncepti. Shqetësim ndotja e detit përbën edhe për bizneset, të cilët i frikësohen largimit të turistëve. Këta të fundit thonë se kanë kontaktuar edhe me Ministrinë e Turizmit, por asnjë prej inspektorëve nuk ka mbritur në terren. Ky nuk është rasti vetëm ku Bregdeti shqiptar pushtohet nga ndotja e mjeteve lundruese të huaja.
Bashkia e Tiranës tregon një vëmendje të posaçme për mirëmbajtjen e këndeve të lojrave. Velia e përsëriti thirrjen sepse investimet e bashkisë duhet të mirëmbahen dhe premtoi se kryeqytetit do t'i shtohen edhe 50 kënde të reja lojrash për fëmijët. Bashkia e Tiranës parashikon ndërtimin e 50 këndeve të reja lodrash për fëmijët në kryeqytet. Kryebashkiaku Erion Velia i përsëriti thirrjen se investimet e bashkisë duhet mirëmbahen dhe premtoi se ato do të vijojnë në çdo lagje të Tiranës. Ne do fillojmë edhe tek bloku tjetër, fushën e Kalçetos, por duhet të kemi parasysh që tani që kemi lodrat e Kalçetos nuk është se do rrim pa bërë mësimet. Pra do vazhdojmë të lexojmë libra dhe do vazhdojmë dalim me 10, apo jo Kalamaja? Kështu që në këtë mandat ne mbyllim me rreth 50 kënde lodrash edhe mezi pres që 4 vitet e tjera të bëjmë edhe 50 kënde të tjera lodrash. Velia i tha se bashkia do të vijojë mbështetjen me bursa për nxënësit ekselentë të Tiranës. Për gjithë ata që do shkojnë në klasë të 6, bashkia jep edhe një bursë, t'ju japim edhe disa fonde me të cilat mund të blini më shumë lodra, ose mund të qirasni shokët, ose mund ndihmoni gjyshin dhe gjyshen. Mos harroni që dilni me 10. Kush është i mirë i bën të gjitha, pra bën edhe qefin, edhe lojen, edhe librat, edhe mësimet. Dakord? Mirë, ishte shumë kënaqësi, pushime të mbara. Ndërkohë, punojësit e bashkisë kanë rigjeneruar gjelbërimin e sheshit rekreativ në bllokun e banimit në rrugën Bajo Topulli dhe mirëmbajtjen e moduleve të ndryshme të lojrave për fëmijët. Drogë dhe celular u tentuan të futen në burgun e Shënkollit duke përdorur një dron. Tentativa e pazakontë u regjistrua mbrëmjen e së shtunës, ndërsa 3 persona të cilët komandonin mjetin fluturues përfunduan në prangë. Ky dron u përdor në një tentativë për të futur drogë dhe celular në burgun e Shënkollit në mënyrën më të pazakontë të regjistruar pranë institucioneve shqiptare të vuajtjes së dënimit vitet e fundit. 7 pako me kanabis sativa dhe 3 telefona celular ishin lidhur mjetit fluturues që kontrolloi në distancë nga 3 persona që ranë në prangat e policisë. Droni është evidentuar në rrethimin e jashtëm të burgut të Shënkollit, të cilët kanë dhënë alarmin për cënimin e sigurisë. Menjëherë në zonë kanë mbërritur edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të repartit të Shkodrës që ndodheshin për kontrolle në Lezhë. Ata kanë izoluar zonën dhe pasi kanë bllokuar dronin në rrethin e dytë të jashtëm, 1 kilometër më tej kanë arrestuar 3 të rinj që akuzohen për tentativën. Në makinën e tyre policia ka sekuestruar edhe telekomandën e dronit. Të arrestuarit që identifikohen vetëm me iniciale janë nga Shkodra e Malësia e Madhe, ndërsa njëri prej tyre rezultoni dënuar më parë për vjedhje. Ngjarja u regjistrua në orët e mbrëmjes së të shtunës. Ndërkohë një grup hetimor mësohet se është duke punuar për të zbuluar të dënuarit për të cilët ishte destinuar droga dhe celularët. Edhe më herët në burgun e Lezhës ka pasur disa tentativa të pazakonta për të futur sende të ndaluara. Në muajin janar atje u bllokua një tenxhere me fund të 2 fisht, brenda së cilës ishin fshehur 3 celular, ndërsa në vitin 2018 sendet e ndaluara u futu në burg brenda një topi, që po ashtu u zbuluan nga gardianët. Lideri